Duke do kalojmë në këto momente te një tjetër çështje, do kalojmë te situata në Partinë Demokratike, do të flasim edhe me të ftuarit, por para se t'i prezantoj ata, shkurtimisht duhet ndjekim një material me atë se çfarë ka ndodhur në mbledhjen e kryesisë, e cila ka zgjatur e Partisë Demokratike, mbi 10 orë ka patur e disa tensionime në fund të saj. Ndjekim materialin dhe rikthehemi përsëri për ta diskutuar me të ftuarit që kemi në këtë pjesë. Në një kohë kur në Partinë Demokratike tensionet dhe ndarja jo vetëm mes dy kampeve, por edhe brenda logo zyrtare, si ky episod në mbledhjen maraton të kryesisë të martën, kanë arritur nivelet më të larta, më 29 korrik, demokratët do të thirren të zgjedhin liderin e ri, më shumë se 16 muaj pasi ish-kryetari Lulzim Basha la vendin bosh. Më shumë se 10 orë debate ju deshën antarëve të kryesisë së PD-s, që të arrinin vetëm në orët e para të mëngjesit të së mërkurës, daljen me një vendim. 17 antarë të kryesisë votuan pro zgjedhjeve në fund korrik, mes të cilve në Kelej Dalibeja i Flutura Aqka, Agaliu, Kaplana i Bejko e Qolaku, 2 kunder, 3 abstenuan dhe 7 deputet braktisën mbledhjen. Gazmend Bardhi, Sajmir Koreshi, Helidon Bushati, Dashnor Sula, Lefter Gështenja, Bledion Albati, Dhurata Qupi, ikën nga mbledhja rrethorës 1 pas mesnate, duke shënuar qarjen e re të madhe në PD. Jorida Tabaku dhe 2 antare të tjera, Oriola Nebiaj e Juela Hamataj, nuk morën pjesë në votim, teksa nën kryetarja e partisë njoftoi edhe dorrheqjen nga ky post. Unë refuzova të votoj dhe unë u tërhoqja nga vendi i zëvendës kryetares së Partisë Demokratike. Unë mendoj, po, kam dhënë dorrheqje nga vendi i zëvendës kryetares së Partisë Demokratike. Unë gjykoj që Partia Demokratike do hecë përpara, do bëhet forcë fituese, do bëhet alternativë, kur secili nga ne tani shkaloi egot personale dhe të mendoj për të mirën e përbashkët. Më vonë dorrheqjen si antare kryesie e njoftuan edhe deputetët Flamur Hoxha dhe Oriola Nebiaj. Jashpër me Gazmend Bardhin dhe 6 deputetët që ikën nga mbledhja, ishte ish kandidati për kryebashkiak në Tiranë Roland Bejko. Pra braktisja e mbledhje nga ana e deputetëve, kjo është tik pas shpine për Partinë Demokratike, ku Partia Demokratike ka nevojë për mbështetje, nuk ka nevojë për shkelma. Jonila Godole dhe Flamur Hoxha ishin të vetmit që votuan kundër zgjedhjeve për kryetarin më 29 korrik, me akuzën e antares së kryesisë që paralajmëroi fitues të paracaktuar. Cili personalitet do vit tani dhe do futet në një garë me këto struktura që janë dhe me shumë mundësi, me kandidimin e ish liderit Partisë Demokratike që ka një vit që ka pasur kohë që të bënte gati platformën që do dali tani, gara është e përcaktuar që tani se kush do fitoj. Ende nuk ka një konfirmim nëse Lulzim Basha që ka rinisur tashmë takimet në publik do të jetë mes kandidatëve për të rikthyer edhe një herë në krye të PD-s, nga e cila hoqi dorë më 21 mars 2022 pas humbjes së zgjedhjeve lokale të pjesshme të 6 marsit. Por teksa shanset për bashkim janë gjithmonë më të pakta, ndarja duket e madhe në Partinë e Logos, si ky incident mes militantëve të Bashës dhe Bardhit dhe 6 deputetëve gjatë momentit të largimit nga Selia. Gazmend Bardhi, që mbledhjen e kryesisë thirri pas 2 takimeve gjithashtu me tensione me grupin parlamentar që ai drejton dhe krerët e degëve, të vetmin reagime pati pas mesditës, vetëm për incidentin e militantëve ndaj tij. Dhuna verbale, presioni dhe shantazhi ndaj deputetëve të Partisë Demokratike që mendojnë ndryshe, nuk janë mjete politike. Kjo sjellje prej grupimi paramilitar hedh në erë bashkëjetesën brenda kësaj force politike dhe dërmon në mënyrë përfundimtare besimin e qytetarëve tek Partia Demokratike. Pikërisht për këtë çështje do flasim në këtë pjesë, kam të ftuar deputetin Sajmir Koreshi të Partisë Demokratike që ka qenë në mbledhje dhe antarin e kryesisë zotin Agron Kaplanaj. Përshëndetje dyve, faleminderit. Përshëndetje. Zoti Koreshi, duhet ta filloj me ju, meqense nga ajo që u pa në votime jeni dhe minorancë në kryesi. Çfarë ndodhi? Pse u larguat? Po siç s'ka lidhje këtu me minoranca, po ja kisha edhe për batut. Patjetër, shumë mirë, jo. Ne gjithmonë, margerancë, e mira është tjesht dhe minorancë, por e mira është gjesh akoma një debat, bështë një debat konstruktiv, pra të arrish dhe një unifikim. E vetëm në njërë që në i që irritoj dhe që bërë ataj që deputet, ne deputet largohesh, i mishë momenti, kur në atë moment, kur mundohesh të gjenin tre platforma për bashkuse, si që ishte ajo platforma dhe nga zoti Roland Bejko, po ashtu edhe ajo që farë përkërkohe realisht nga zoti Jemin Gjana, platforma që vodhe Jemin Gjana, po është u dhe Godolja, pa ishën tre platforma që cilën donin
elaboruar të themi dhe kërku kërkua 24 orë kohë, u pa një nëzitimi e zakonshme disa altare kryesisë, të cilët asë procedur nuk e lanë në fjallën sekretarit përgjishme, edhe bëj pastaj atë që i rritimin sekretarit përgjishme disa kolegë deputet që tikim se s'kishtë më blerat e përse uva ishte duke së pastaj sigurisht e para caktur ishte në lodhën kohët një 8 nëntor, e mira ishte të kishe votuar që fillim atë të kryetarve si që votuar dhe kishim miku shpirin për punë gjithësore, me që numrat të dhe në majorancë apo minorancë, me që atje, por u pa dhe një gjithë tjetër që ishte me shumë të atë bilezdje, ishte si kur verëm deputetet kishin, në më dhe nuk i dueshim në kryesis dhe partisë demokratike që të lini pjesëmarja deputetet. Dhe kjo ishte ajo që u la shia hidhur në gjithë debatin që ndodhi dhe kryesis, duke si u ishte Zoti Koreshi, po, shkurtimisht, ju u larguar nga mbledhja apo nga Partia Demokratike? Ta sqarojmë pak. Nga mbledhja, që Partia Demokratike? Duke sigur, do shkoni të rithemelimi, prandaj po ju pyes. Po, jo, vëllai, s'ka lidhje fare kjo pjesë. Për i datë mullit gjithë dhe nuk shkoj me... nuk ka lidhje fare. Edhe një komend se duha kaloj pak të Zoti Kaplanaj. Në përfundim të mbledhjes e kryesis, ka patur përplasje me disa simpatizant ose tensione, fyrje, ka dalë lajmi, po nuk e di sa është e vërtet, ma thoni ju. Fyrjet ka qenë dhe gjatë mbledhjes kryesis dhe bas mbledhjes kryesis, pa tjetër ka pas fyrjet gjithë deputetët, share dhe këtë sëndime kemi pasur, pa tjetër e kemi këshu. Po nga kush? Kush ishin ata? Kush ishin ata? Ata... Antarët e kryesis apo njërës të tjerë? Jo, antarët e kryesis në vërtet kemi pas debat në zetë, por vërtet kemi ngritë tonet me njëjë tjetërin, por absolutisht nuk kemi ofyrë dhe më ofenduar me njëjë tjetërin, në faktën e ka kryesia ka atë integritetin sa mos të fyrë, por themë në gjithë tjetër, përsa përket të sharë, përsa përket tjetër që kryesive para përgatitit, përsa e fillore dhe shëmtohet dhe prishet situata për dramatizmë antike. Zoti Kaplanaj, po, mi përfundojnë, po, lesë. Ishe i tepërt aty, si filloj, ashtu si përfundojnë, da që nuk ishte me dhënë për ndedu, ishte kotë, dhe më nëmë biseda, kur nuk lejojt që një njëri që ishte dikush aty që folje i 25 herë për procedurë, dhe një herë në rrëjë sekretari për gjithë, shumë këtë shumë gjithë dhe shërën në gërmazi, edhe një figurative dhe shërë, sepse nuk e lanë, jo hidhen vot, a i iku dhe i këmë gjithë, përse se që më këtë. Kushtë ka panaj, po, më duhet edhe versioni juaj, qëfar ka ndodhur në mbledhjen e kryesisë, përse nuk pati dakordësi mes jush dhe deputetve, ju keni qënë të ata persona që votuat që të ketë zgjedhje për kryetar, apo jo? Në fakt, atë mbledhje maraton të kryesisë, më rëmë ka pas diskutimet gjata, ka pas debat për të gjetë një konsensus përsa i përket apjën e procedurës për zgjedhjen e kryetarit dhe zgjedhjet pra në tërsin Partinë Demokratike. Në grupit deputetve, që unë kam respektin maksimal për se cilin për tyre, kishte ardhë me i platformë, gjithë cila ishte bërë, editur edhe mediatikisht, cila ishte dhe kishte disa pika. Madje një nga to pika dhe mos gaboj, pika e 5, ka qenë një pikë e kontestueshme nga ana jonë, pasi grupi deputetve vinte me një ultimatum, nëse nuk bëhej ajo që kërkonin ata, ata atëherë refuzonit bëheshin pjesa ku ndoshta gaboj në cetimin e saj, por ishte diçka atil dhe ne kemi kundështuar ata. Pas mbledhjes grupit parlamentarë, mbledh kolegji kryetarëve, i cili ka qenë me një mendim ndryshe nga grupi parlamentarë dhe ka qenë në unanimitet plot për hapjen e procesit zgjedhjes së kryetarit Partisë Demokratike nga lartë poshtë dhe pastaj të zgjidhen gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Këtu kemi parë debate dhe diskutimet gjata, po thuaj se çdo antar kryesie ka marrë fjallën dhe ka diskutuar ma dhe jo njëherë, po kam pasë nga ta që ka marrë fjallën edhe nga dyherë dhe nga treherë, qoftë procedurë, qoftë edhe për të dhënë propozimin e vetë, për të arritu në i konsensus përbashkë dhe në faktë ne ishim afër një konsensus, ishim afër mendimeve, e vetë me a gjaj që në ndamë dhe në faktë ishte
Pika 3, mos gaboj, e draftit që kishte sjell grupi parlamentar, pa pika 3 dhe pika 4, ku ne, një pjesë e antarëve të kryesi ishim, që të filloni procedurën dhe të hapni procedurën për zgjedh, për bërë zgjedh në parti nga lartë poshtë, dhe pjesa e grupi të deputetve ishte nga poshtë lartë. Kjo ka qenë pika që ne na mbante, dhe gjitha pikat e tjera po thuj se kanë qenë të unifikuara, të përbashkëta, domethënë me gjëra të vogla që mund të ndanin dhe ishin gjëra që mund të rregullohen. Dhe ky debat ka zgjatë me orë të tëra, dhe në fakt ka qenë, do të kemi parasysh edhe ngarkesën, edhe lodhjen, dhe duhet mirë kuptojmë se cili nga antarët e kryesisë, edhe pse nuk ka pas asnjë lloj fyerje midis njëri tjetrit, po thjesht ka pas debate në një rast edhe në ngritje toni, edhe për shkak të ngarkesës e të lodhjes. Pra ka qenë, si shto zoti Basha, debat konstruktiv apo jo? Absolutisht, debat konstruktiv, brenda kryesisë nuk ka pasur asnjë problem dhe asnjë fyerje midis kolegëve. I fundit që ka diskutuar, qoftë në diskutimin e vetë dhe qoftë procedurë, ka qenë zoti Bardhi, edhe për shkak të detyrës që mban, ishte sekretari i përgjithshëm. Edhe një pyetje, po, zoti Kaplanaj, ju përse mendoni që Partia Demokratike në datën 29 ka kushtet, është e rreni për të patur zgjedhje për kryetar, pasaj duhet kaloj të zoti Koreshi, të cilët mendojnë që nuk duhet të mbajnë zgjedhje për kryetar, por duhet të organizojnë degët fillimisht? Atëherë, unë them që zgjedhjet për kryetar, zgjedhjet në tërsi në Partinë Demokratike janë një emergjencë. Ne kemi vojtë pasojat e mos pasi se një kryetar i legjitim në kryet Partisë Demokratike për më shumë se një vit, ke përvojnë pasojat e vakanzave i kemi pas në përdeg, në për grupë seksione, në për seksione, dhe kjo e ka bërë që Partia Demokratike të mos funksionoj si një trupetar. Dhe kjo e ka bërë që Partia Demokratike të mos nxjerr në disa bashki kryetar, kandidat për kryetar bashkije, kjo ka bërë që rezultatit mos ishte ai që ne prisnim në 14 maj, dhe kështu që kjo e ka të kurrë Partinë Demokratike, dhe unë mendoj, si një antar kryesie, një antar i Partisë Demokratike, mendoj dhe jap mendimin tim gjithmonë, dhe nuk imponoj mendimin tim askujt tjetër, që ne, pra Partia Demokratike, duhet të futet një proces gjithë dhe samë parë. Pastaj, shumica ajo që vendosë, ta fillojmë nga lartë poshtë, apo nga poshtë lartë, ajo kryesi prandaj është për të marrë vendime. Dhe ne mbram për atë punë ishim ledhë. Ishim ledhë të diskutonim dhe në fund dilim me një vendim. Dhe ashtu si edhe në fakt dollëm me një vendim. Pastaj, mendimi i shumicës prevalon mbi atë pakicës dhe sigurisht që aty nuk e se kanë ndasi. Ajo dhe ajo pakicë që ndoshta kishte një mendim tjetër, i bashkohet vendimit të shumicës dhe vazhdon para për të mirë në Partisë Demokratike dhe për të aquar para procesin. Pak rëndësi ka, a fillojnë të zgjidhen nga poshtë lartë, apo nga lartë poshtë, e rëndësishme është që të zgjidhen gjithë strukturat e Partisë Demokratike, që nga qeliza, që nga seksioni, e deri te kryesia, këshilli kombëtar, kuvendi kombëtar dhe kryetari Partisë Demokratike. Pra këto janë ato çfarë janë më të rëndësishme se sa një debat, apo çfarë tha njëri, apo çfarë tha tjetri. Kështu që në këtë kuadër është marrë një vendim dhe mua vjen mirë që ne dolëm me një vendim në atë mbledhje të mbrëmshme dhe të vazhdojmë me ato anë teknike të mbledhje kryesia, të caktoj sekretariatet apo dhe ato grupet e punës të monitorojnë degët për si fillim për të certifikuar antarësinë. Ndërko, duhet ka dhëtë e zoti Koreshi. Përse si pasur zoti Koreshi, Partia Demokratike nuk duhet që të organizojë zgjedhje për kryetar të paktën gjatë kësaj periudhë kohë. Dhe një kritik që ju është bërë juve është se i qoni ju i zotit Berisha me këtë kërkes për shtyrje. Si e shikoni? Kjo është skenaj tjetër kujt kjo pjesë, përste mos të hymë kësajt që të parë përgatitur kjo është janë shqyrë një pjesë grupit kryetarve të degve të cilët nuk bëm pjesë në mbledhje. Mua këshin harru të më fëtonin. I gjithësësi ideja, se janë në kryetar të degve Partisë Demokratike në Lushnjë, por më qytetërisht nuk pishe fituar. Së di pse ndoshta që mos prishesh e unifikimi i asaj që kishim kryetarët e tjerë. Gjithsesi kjo është një tjetër gjë. Ne nuk kemi thënë që nuk duam proces. Dhe kjo është shumë keq që është interpretuar që ka arritur edhe te ju. Absolutisht nuk thuhet në asnjë moment te pjesa jon që nuk duam proces. Përkundër, të hapet procesi se është i vënuar. Dhe ne këtë por ka një gjë. Si kemi menduar ne dhe si kemi gjykuar ne?
Sa në taka sot Partia Demokratike? Efektivisht që mbështesim Partia Demokratike, ne nuk e dim, nuk kemi qëtëvikim të antarë Partia Demokratike, sepse nuk kemi strukturat, janë 21 deg pakuretar Partia Demokratike. Pra vetëm kemi persona kontakti në disa deg, në disa deg më ndojë kërëtar grupë seksioneve, nuk e dim sa antarë në mbështesim. Pra, du bërë një bilans të kjo pjesë. Zoti Gjana hodhë një propozim që të kishe grupe punën në 12 qarqe, që ishe shumë i mirë për të bërë qertifikim në antarësisë. Dhe ne rap dakord që dalit marim 24 orë kohë, po se kjo është një zgjidhje. Pse është një zgjidhje? Është një zgjidhje se ne ta dim me qa lisa është do hymë garë. Pra, dhe kandidatët duhet din vetë që kush është antarësia që ka partim në lushnje. Me këtë do hymë lushnje. Kush do votojnë lushnje? Ne s'kime pra lisa. Nuk e dim, pra të bësh një komision, të dijesh sa kemi gjenë kryetar seksionesh, kryetar grup seksionesh, pra të dijesh ko kryetarët të atyre personave që janë pika kontakti në për qytete, që të cilin listat e tyre të qa ka gjenë Partia Demokratike, që janë mbështesë Partia Demokratike. Por me kryesorja, unë vazhdoj të qëndroja asaj times, si që bëra në fjallën times, si që thash, kjo Partia Demokratike do të rrje vogël, apo do të bëtë fituse për 2025. Sepse shurë si po shkojmë, edhe ky lloj debati që nisi dhe u bë dje, kishte më tepër për qëllim që të zgjidhet patjetër kryetari, dhe nuk kam asgjë kundër kryetarit, pavarësisht se kam kundërshtitë mia se si u bë gjëja, realisht dhe si është organizuar gjëja, nuk e fut zoti ka planet e kjo pjesë, se bashkë kemi bisedur dhe gjatë dje, kemi pas edhe i debat me njëri tjetrin, por dhe kemi diskutuar gjatë tet-a-tet me njëri tjetrin, por ideja është që vetëm më mirë për Partinë Demokratike. Kush do vi do votoj? Pra, sa ka njerëz ka pak naqur nga pjesa tjetër që e mbështesin Partinë Demokratike. Po, a duhet realisht bëhemi të objektohemi për një forcë fituese apo do kthehemi prapë që drejtohemi te personat që kanë humb 20 herë? Sepse dukesh dije një projekcion, lihet gjykimi që do kthehemi prapë nga para. Dhe kjo ishte ajo paragjykime, sepse u paragjykuan deputetët që në fillim, që në kolegjin kryetar ishin paragjykuar, kaloi po ashtu dhe ti pjesë e kryesisë që nuk ishte deputet, që ka atakuar, më dhe më kishte një loj, këllu në lafi të buruar, se u bërë sebeb, se sebebi, pika sebebit, nuk është bërë, nuk e bërë tamam deputetët dhe linën kryetarët, jo, pika sebebit është që një pjesë e antarëve të kryesisë kanë kërkuar të bledhje të kryesisë, dhe këta du më thamë. Me gjitha ta, pavarësisht gjithave lartë, poshtë lartë, i ke deputetve dje dhe e që ndodhe më pas që asni nuk ka reaguar asni deputetve sepse unë të qikoj edhe videot ka ndalë të pjesa tjetër që votoj pro asajt ka ndalë dhe shfalit më dhe një është dhe ndora kurse ne pjesa që i kishim kundë shtuar atje e hengim sharje me libër shpije, me familjar me kalamajt e ku dy mëra që kjo nuk shkon dhe nuk doli njëri të reagoj nga atje. Mendoni që ishin të orkestruara këto? Po absolutisht po, më pa kush? Nuk dim ne nuk i njohim njerëzit. Po kush? Po një ka dirigjent Partia Demokratike tash, po le se kjo nuk ka. Kuptoj. Ata janë simpatizant Partia Demokratike. Ndjes kanë pa ndjek për rritjen rezultate. Ndjes si ndërpres vetëm shumë pak, kemi një lajm të minutave të fundit. Nesër zoti Dako do dali në GKK në orën 10. Do dali para togave të zeza dhe do merret edhe masa e sigurisë nëse do të vijojë të jetë në arrest me burg apo nëse do të lirohet. Pra gjithçka do të sqarohet ditën e nesërme. Në lidhje me këtë çështje do kemi vetëm pas pak kolegen Keti Banushi që do na raportojë më shumë detaje në lidhje me këtë operacion që ka përfunduar, por që gjithashtu pritet nesër të sqarohet gjithçka. Do të vijojmë në këto momente përsëri bisedën, do rikthehemi te lajmi i zotit Dako, por do të vijojmë bisedën për Partinë Demokratike. Zoti Koreshi ndjesi ju ndërpreva. Më jepni një koment pasi dhe unë kam marrë disa informacione nga mbledhja e kryesisë. Një nga deputetët ka thënë se qëllimi jonë është të mos lejojmë zotin Basha të kandidojë. Është ky qëllimi i vërtet? Qëllimi vërtet? I deputetëve dje ka qenë ky? Jo, më absolutisht. Edhe mendimi im është që mos kandidojmë zotin Basha. Unë në këtë kam mendime, kam bindje të. Po pse sipas ju duhet përjashtohet? Po ja po ta them unë, sepse e para sot un lushnje kryesia duke dega lushnjës ka ika shumë pak mbështetës se do njëri. Paktën me ata njerëz që di unë, jo me të gjithë. Mund të ketë shumë mbështetës që nuk e dim, po të identifikojmë. Ideja është që zoti Berisha nuk duhet kandidoj më, zoti Bash nuk kandidoj më. Pse? Sepse pa të gjithë kohën e mundshme kanë drejtuar Partinë Demokratike dhe kanë krijuar dy kampe, të cilat janë zënë me njëri tjetrin.
dhe nuk është cili do prej tyre që ta drejtojë Partinë Demokratike do të krijojë irritim të palatit. Unë mendoj gjykoj që nuk është në gjë keqe më të rrish gjithë jetën kryetar partie apo. Ka të tjera që çojnë mirë, po Magronit kandidojnë. Or vet gocën më të vogël të ku diun, kush është më re aty apo djalin më të ri të kandidojë. Pse? Sepse ne do të duhet prodhojmë alternativë tjetër për të vajt, po më kjo është alternativë e re, s'mund të kthehet. Po çfarë iku një për çfarë do vi prapë që të kandidojë prapë? Pse duhet ti? Tanë ka një logjikë apo po ishte pra dy mandate kryetar partie. Ke qenë drejtues, ministër etj. Lërë pra kryetar partie. Pra, me sa kuptoj, pra, për ta bërë më thjesht për publikun, ju jeni kundër zotit Berisha dhe kundër zotit Basha. Pra, asnjë nga të dy të mos jetë në garë për kryetar apo. Kam një bashkim real që Partia Demokratike të kthehet në binar për bashkus, nga sa dëgjojmë dhe cila është dëshira e madhe tonë. Dhe zotin Basha e provuam në çojnë në humbje në humbje, dhe zotin Berisha e provuam në 14 maj që nuk na çojnë fitore. Pra, humbëm. Atëherë të gjejmë një tjetër derisa të gjejmë një lider fitues. Dhe nuk kemi pse kthehemi njërë Basha, njërë Berisha, njërë Basha, njërë Berisha. Pse o Partia Demokratike në koti me tje, lënë groshi jemi, po. Shkë shese miri për lider. Pa tjetër më, unë e dikta, po. Dhe rrime një asë postojmë, por ka më shumë burrat mirë aty brenda Partisë Demokratike dhe zoti ka planin më të akoj firmoj që bëjnë fare mirë për lidet Partisë Demokratike. Mirë, ka një gjama. Se duhet kaloj pak të klajmi fundit dhe do kaloj përsëri të zoti Kaplani. Në këto momente do të lidhemi me kolegen Keti Banushi, e cila do të na raportoj në lidhje me këtë lajm të minutave të fundit që vjen nga gjykata. Keti, përshëndesje, jemi drejt për së drejti, çfarë mund të themi në lidhje me procesin gjyqësor që pritet të fillojë ditën e nesërme ndaj zotit Dako? Përshëndetje Arbi, ashtu siç ndodh proceduralisht tashmë pas masës së sigurisë që e cila është dhënë në mungesë për zotin Takov dhe 9 personat e tjerë, ditën e nesër me orën 10 është caktuar seanca ku personat e arrestuar do të paraqiten para gjykatës mes tyre dhe zotit Takov, ku do t'i bëhet njohja me masën e sigurisë që është dhënë më herët nga gjykata, pra siç kemi raportuar është një masë që është marrë në mungesë dhe do të bëhen verifikimet e kushteve të masës së sigurisë. Ndërkohë që edhe të pandehurit dhe të arrestuarit mund të japin dhe deklarimet e tyre nëse kanë dëshirë ditën e nesërme. Pra, seanca është caktuar në orën 10 paraditës, pra do të jetë gjyqtari i çështjes, pra Erion Bani, i cili ka dhënë masën në mungesë, i cili do të drejtoj seancën e masës ndaj Dakos dhe personalit të tjerë, siç dihet ai tashmë ndodhet te bloku i sigurisë në paraburgimin e policisë të Tiranës dhe do të shoqërohet ditën e nesërme së bashku me personat e tjerë të arrestuar, për të cilët është ekzekutuar masa e sigurisë, pra nuk është kemi një mos ekzekutim të gjitha masave të sigurisë deri në këtë moment, pasi policia nuk i ka gjetur të gjithë personat për të cilët është kërkuar arresti dhe personat të cilët janë arrestuar do të paraqiten në gjykatë ku do t'i bëhet pra njohja me masën e sigurisë dhe verifikimin e kushteve të masës sigurisë nëse janë këta persona për të cilët është prerë dhe flet arresti. Pra kjo është procedurë që do të ndiqet ditën e nesërme, ndërkohë që sa i takon vendimit që ka dhënë gjykata e shkallës së parë, atëherë advokatët e zotit Dako do të paraqesin dhe pretendimet e tyre në gjykatë si ditën e nesërme, por edhe nëse nuk kanë ditën e nesërme një ndryshim të vendimit, ato do të drejtohen gjykatës posaçme të apelit dhe një nga kërkesat e tyre do të jetë edhe pushimi i çështjes për sa i takon pallatit, pasi sipas tyre ajo është në kufit e parashkrimit. Por gjithsesi këto janë kërkesa që mund të paraqiten ndoshta seancën e nesërme në gjykatën e shkallës së parë, por edhe ndoshta më vonë në gjykatën e posaçme të apelit, ku e cila është gjykata e shkallës së dytë, që merret me që të pandehurit dhe kundërshtojnë vendimin. Këtë shkurtimisht ka filluar edhe një hetim nga ana e SPAK për dekonspirimin e hetimeve, apo jo, shkurtimisht? Padyshim, ka nisur, është njoftimi i prokurorisë së posaçme, ndoshta nga informacionet që dolën paraprakisht ku shumë media të
nëzorën arestimin e Zotit Dako. Kjo, me sa duket, ka vënë prokurorin e posaçme në lëvizje, që para se të ndodhte arestimi, pra në momentin që ndoshta janë bërë dhe procedurat brenda prokurorisë e posaçme, ka pasur dekonspirim, se që ka dalë dhe informacioni, dhe kjo ka bërë që prokuroria e posaçme të nisë hetim për të gjithë personat të cilët kanë pasur dieni për këtë procedurë që po ndodhte, pra për në lidhje me arrestimin e Zotit Dako. Pasi në vendimin e gjykatës shihet qartë që masa është marrë ditën e djeshme, ndërkohë që informacioni ka dalë dy ditë më parë para se çështja të dërgohej në gjykatë. Ka qenë kjo e dhënë e prokurorisë, pasi dhe vetë ne gazetarët e kemi pyetur shpesh në momentin që doli si informacion, dhe kreun e prokurorisë posaçme, por dhe prokurorin e çështjes, se na është mohuar, por ndërkohë nga ana tjetër, ata kanë nisur një hetim për dekonspirim. Hetim për dekonspirim ndoshta ka dhe për faktin që shumë prej personave për cilët është prerë flet arresti nuk janë gjetur në banesë, çka nxjerr ngrenë dyshime që ata. Sa është numri i personave që nuk janë arrestuar ende nga ky operacion? Të paktën në momentet deri në nga mesdita që kam pyetur ka qenë rreth 5 persona që janë ekzekutuar urdhra arrestat, pra 5 të tjerë kanë informaciona që nuk ishte plas deri në mesdit, nuk dihet ndoshta në orët në vijim mund të ekzekutohet masa dhe për ta, por këtë informacion kam patur në mesdit që për 5 persona është ekzekutuar masa e sigurisë, por nuk është i vetmi operacion, ka dhe operacione të tjera për të cilët personat për cilët prej të këtë arresti janë njoftuar më herët dhe ka pasur rrjedhje informacioni, por herë e parë që prokuroria e bën publik më një herë pasi çështja pra pritet të më njëherë sa po ka dhënë dhe njoftimin poshtyp për në lidhje me çështjen, pasi në rastet e mëparshme kanë kaluar një javë ose disa ditë, pra duket që paralelisht me hetimin dhe me gjykimin që do të bëhet për Zotin Dako dhe të pandehurit e tjerë, po hetohet edhe rrjedhja e informacionit dekonspirimi që mund të jetë bërë nga brenda prokurorisë së posaçme, ndoshta nga gjykata apo ndoshta edhe nga policia. Pra janë të hetime të cilat po përfshin shumë persona. Mirë këti të falenderoj për gjithë këto detaje që përsëri në studio, nëse do ketë reja do lidhemi përsëri me njëherë bashkë. Faleminderit. Faleminderit juve. Do rikthehemi në këto momente përsëri te diskutimi për Partinë Demokratike. Kemi zotin Agron Kaplanaj në këto momente. Zoti Kaplanaj, ndjes, pasi kishim këtë lajm të fundit, pra për të ndalur të situata në Partinë Demokratike. Gjithçka është duke u bërë për shkak të këtij problemi që lidhet me emrin e Zotit Basha apo jo? Mua nuk më lidh asgjë me problemin e Zotit Basha, mua më lidh vetëm problemi Partisë Demokratike. Kam kërkuar dhe vazhdoj të kërkoj, edhe kam kërkuar që në kryet herës fakt që procesi i rizgjedhje se gjithë strukturat Partisë Demokratike të fillon të herët që kur ka ikur Zotit Basha, por ata zgjodhen dhe me vendim kryesie ka qenë zgjodhen të drejtonin Partisë Demokratike me kryetarin e komanduar, Zotin Ali Beja, për gjithë të periudhë dhe lanë u vendosë që deri në zgjedhjet e pushtetit vendor të vazhdonte me kryetarin e komanduar dhe me njëherë është marrë vendimi që në atë kohë që pas zgjedhjet e pushtetit vendor të fillojmë me zgjedhjen e strukturave të Partisë Demokratike dhe me kryetarin e saj. Unë do të bëj një korrigjim, ndoshta Zoti Koreshi nuk e ka si informacion për shkak edhe se u largua nga mbledhja, sepse po thosh që në fillim duhet të certifikohet antarësia. Po, është e vërtet. Dhe ne këtë vendim kemi marrë. Një muaj kohë ja kemi lënë certifikimit të antarësisë, duke e marrë si, ja lënë si detyrë degve, sekretari degve dhe degve, por të monitoruara nga një grup pune nga kryesia e Partisë Demokratike për çdo qark, dhe unë mendoj që një muaj, afat, është madje deri në 15 korrik, është i mjaftueshëm për të certifikuar antarësinë e Partisë Demokratike dhe ne e dimë që nuk është se duhet shumë kohë për të certifikuar antarësinë e Partisë Demokratike. Ne e dimë se gjatë këtyre një vite gjysëm se kush janë antarët e Partisë Demokratike, i kemi parë ata në fushatën e fundit që kemi bërë, dhe kështu që sigurisht që identifikimi, certifikimi apo edhe shtimi i radhëve me antarët partisë, në është një proces që nuk mbaron asnjëherë, sepse gjithmonë ka
ka ndarësime të reja gjithmonë, ka prurje të reja, kështu që ai është një proces që vazhdoi dhe ai do të vazhdoi edhe pas 29 korrikut, pasi të jetë zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike. Për sa i përket çështjes zotit Basha, po është vërtet që një deputet e ka pas, dhe në fakt unë ky grup deputetësh e kam parë si shqetësim rikandidimin e zotit Basha, por që mua nuk më shqetëson fare rikandidimi i zotit Basha dhe këtu do t'i kujtoj edhe në fjalën e vet që tha zoti Koreshi ku tha në kryesinë e Partisë Demokratike në Lushje dhe antarët e Partisë Demokratike nuk e mbështesin zotin Basha. Pra është e thjesht, nëse nuk e mbështesin do të thotë që zoti Basha në Lushje nuk merr asnjë vot. Atëherë do të thotë që një kandidat tjetër që do të garojë me përballë zotit Basha do të marrë. Pra është gara që duhet ta vendosi. Janë do të marrë shumicën e demokratës Lushjes, të Fiet, Mallakasës dhe të gjithë Shqipërisë. Pra nëse zoti Basha nuk ka mbështetjen, do të thotë që ai nuk do të fitojë. Por ka qenë një deputet në Mosgaboj, ndjes nëse e citoj gabim, po ka qenë zoti Sula, po. I cili e ka ngritë si shqetësim, madje ka kërkuar të gjejë një mekanizëm të ndalojmë zotin Basha të kandidojë. E në fakt kjo më është dukur pak e tepruar që një deputet apo një antar kryesie do të gjejë mekanizma artificial për të ndaluar një antar partije që ja jep të drejtën statut i Partisë Demokratike si antar, si ish kryetar, pra që ai të kandidojë për kryetar partije, ashtu siç na jep gjithë ne që ishim antar kryesisë, që ishim në atë mbledhje të drejtën statut i Partisë Demokratike që të kandidojë secili prej nesh për kryetar të partisë dhe cili që nga ky deputet që mua si Agron Kaplanaj të më mohoj të drejtën që unë të kandidoj ose të shfaq paktën ambicet e mia të kandidoj për kryetar partije. Kjo është e tepërt. Janë antarët e Partisë Demokratike ata që vendosin nëse e duan një dhe e votojnë një kandidat, edhe nëse nuk e duan dhe nuk e votojnë. Pra është e kotë që ne të diskutojmë dhe të merremi me gjëra shumë të vogla apo me emra konkret se cili duhet të kandidoj apo cili nuk duhet të kandidoj. Ne në vendimin që kemi marrë deri në datën 20 qershor kemi lënë të hapur gjithë emrat të cilët kanë ambicie të kandidojnë për kryetar partie. Pa. Në datën 20 mbyllet regjistrimi i atyre që duhet të kandidojnë dhe pastaj sipas procedurave, sipas statutit janë organet e Partisë Demokratike që i marrin në shqyrtim dhe i shqyrtojnë një nga një dhe dalin me një vendim se cilët nga këto kandidatura plotësojnë edhe kriteret për të garuar në datën 29 qershor. Pra kjo është ajo, unë nuk e kuptoj pse duhet që ne të kemi të merremi me dhe të humbasim kohën me emrat përveçëm që njëri duhet kandidojë, tjetri duhet kandidojë. Mirë, do rikthehemi përsëri, zoti Kaplanaj. Ndjes, duhet shkojmë në një hapësirë me reklama, po duhet rikthehemi përsëri me të dy për bërë edhe komentet përmbyllëse. Shkojmë reklama, kthehemi vetëm pas pak. U rikthyem përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live, po flasim për situatën më të fundit në Partinë Demokratike, debatet e forta që ka shoqëruar mbledhjen e kaluar të kryesisë. Zoti Koreshi, më jepni një koment për këtë që tha zoti Kaplanaj. Nuk është e drejtë që të përjashtohen antarët të thjesht të Partisë Demokratike, zoti Basha ose kushdo tjetër që të kandidojë, të rikandidojë. Ta korrigjoj vetëm zoti Kaplanaj në një gjë. Vërtet që zoti Sula tha ashtu, po tha edhe gjë tjetër, që edhe zoti Salim Berisha mos të lejohet të kandidojë. Pra ishte për të dy. Ai ishte për të njëjtin format që zoti Salim Berisha dhe zoti Lulzim Basha mos të po keni burnitha të hapi partinë, ta marrin çunaterin dhe gocat e reja. Pra, të ndalojmë me vendim kryesie, siç kemi ndaluar me zotin Berisha, ndalojmë me zotin Basha, edhe hajde ta marrë një kush do edhe ta fitoj me i miri me garë, hapni garë, rrim garë, bëm çat bum. Këtë ka thënë zoti Sula dien ligjërat drejt. Pastaj tensionet janë sepse kemi pikpamje ndryshe me njerëz gjallë, por është thjesht ka Partia Demokratike debat. Pastaj për çelë të siqer fare atje. E para zonë e planit që kishe dirigent mrabë që nuk shkonte të ka pjesë të antarët e kryesisë gjithë deputet. Se që në fillim ishë të fryrë në lëfosë për në deputetet. Gjithësësi, në i parti politike nuk premtoj që imi gjithë mirë dhe javë gjithë maksimumin ose dikush është me mirë më shumë me zotit dhe tjerë me zotit, pra ndaj dhe kryohen didrat ata që jam në të mirë më ta. Por me ndoj dhe gjykoj që Partia Demokratike nuk ka luksin të humbi qoftë dhe rojen e derës Partisë Demokratike. Sepse na duhet, jemi, ne duhet me linë shpresa, me zëmë e deputetet, me kërcenu, me përzan,
Pse nuk mori kërcenim zote Kaplane? Pse nuk mori zë kërcenim Land Begu? Pse nuk mori dhe? Por vetëm deputetet që dore nga i momentet. Dhe, për, dhe zote Kaplane e ti mirë që pata dhe debat tjetër atë i brana gjatë në lere. Shku që, to nuk është normale Partitë Demokratike, më bëse kemi qenë bashkë në tjetë, bashkë kemi bërë debetet. Ora, për shikoj e vetë pas fyrë mramë, të shë avore, që bëtë, që orë bërë dhe. Pra dhe deputet tjerë, Lefter Gishtenja, kryetar partije, kryesoj të dega 7 tiranës gjithet e fundit. Morë vëtë për të demokratike, të gjykojët shumë, nuk shkon. Pra ndaj që, ka u bletë Dion Albati, nga deputet që kam peshë për burë, dhe më që nuk mund t'i trajtojmë, që nuk shofen du në asë një antarë kryesie. Që a thaj, por e gjykojëm i thane që nuk punu, po gjykojët e deputeti Basha. Ka më korekt se kaj? Por, zotë Koreqi, qëfar ndodhë nga tani e mbrapa? Qëfar do bëjë grupi parlamentar ose një piesë që jeni dhe ju që kundështuat këtë proces? Do t'i bashkojni rrugës, apo jeni kunder edhe nuk do t'i bashkojni asë më pas? Tani, më gjë mua, dje ka pas tensione saj që çdo vendim i marë dje për mua në logikë politike nuk duhet, sepse ne kemi kaluar presione më magi, për duhet të të nëjë. Realisht, dhe duhet të me përtypë, të gjithë forma me përtypë atë djeshme. Por gjithsesi që çfarë mendoj të gjykoj unë që jo më ne pjeskim se do të dojmë Partitë Demokratike ka nevojë për gjithë ne dhe unë thash nuk largohem nga Partia Demokratike dhe nuk do të largohem nga Partia Demokratike. Pavarësisht se diën ndoshta kalojnë 1001 mendime në kohë. Po gjithsesi kjo është për të ripar grup parlamentar që do të bëjë debatën betejën e kemi me Edi Ramën. Po në lidhje me kryetarin e ri, çfarë do bëni? Do futeni te ky proces që pritet të filloj pas pak ditësh, apo jo? Të shikojmë sepse kryesia do mbledhet prapë, të shikojmë edhe njëherë pa tjetër që se si do duhet me bërë një proces, në mendimin tim, në gjykimin tim, por këtu duhet dhe mendimin zotit ka planet, duhet bërë një proces që mos në kontestohet. Pra te kjo duhet të ndime gjithë antarë kryesis, që është organi me lartë po dhe grupit deputetëve, që të bërë maksimumin, në fakt, që këj proces më të kontestohet. Pra sepse nuk ka kuptim pastaj në qofë se ne prodhëm i proces të kontestueshëm, pra që mund të jetë të antarësia dhe që ta zëve të planë, pra qofë se prodhëm një proces kontestueshëm, kemi hethë nërë Partitë Demokratike. Mirë. Për ta përmbyllur, zoti Kaplanaj, kur pritet filloj procesi dhe... Procesi, po. Atëherë, procesi brenda, dhe mos gaboj brenda këtyre 4-5 ditëve, do të mblidhet kryesia për të caktuar edhe grupet e punës cilë do të operojnë në çdo qark për monitorimin e degëve në regjistrimin e antarësis, certifikimin e antarësis, dhe shumë do të kemi një... Nuk e di më dëgjoni. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Po, ju dëgjojmë. Do të ishte një problem i vogël. Zoti Kaplanaj mund të flisë, ju dëgjojmë shumë mirë. Po. Zoti Kaplanaj, nuk e di nëse na dëgjon ai ose jo. Po, mirë, duhet kaloj te zoti Koreshi. Zoti Koreshi, edhe një koment të fundit e dua nga ju para se ta mbyllim. Keni negociata me palën e Zotit Berisha, me Komisionin i Themelimit për të bashkuar, apo nuk ka negociata? Flet për pjesë personale, apo pjesë e Partisë Demokratike? Jo, flasë si grup parlamentar. Si grup parlamentar, realisht ishte ideja, vazhdojnë të mbetet ideja, qëndrimit grup parlamentar janë rrahu shumë e ndinë vërtar lene të rrahë, ne duhet prodhojmë për dhe fituese. Ne na duhet pavarësisht mendimi që kanë njerëzit sot për leadershipin, na duhen të gjithë demokratët jenë pjesë e Partisë Demokratike. Pa demokratët, pa të gjithë demokratët, ne nuk prodhojmë një parti fituese. Në qoftë se pastaj mendojmë se duhet prodhojmë një parti për të bërë kryetarin dhe dy të tjerë apo tre të tjerë deputet, kjo është një gjë tjetër apo 5 apo 10 deputet, por në rastin nga Partia Demokratike demokratët presin që ta rikthejnë pushtetin. Ndaj që unë mendoj dhe gjykoj që është e mira dhe do tjetë e mira në qështë do të kishe një komunikim pa tjetër me palën tjetër me demokratët e tjerë, me demokratët. Ne asë themi që hajdin e në resht dhe asë themi që vrim në resht. Ne themi që hajdin dhine me gjithë demokratët dhe bëjmë proces
të tërë të bashku me gjithë demokratët, me gjithë ata që kanë dëshirë dhe të vinë bën pjesë e procesit, koha është tani që demokratët bashkuar. Ndërkohë, zoti Kaplanaj, fjala për ju. Në vazhdim të asë fjali e që po thoja, zoti Koreshi foli për një proces të rregull, transparent dhe tjetë një proces i ndeshëm dhe i pa kontestushëm. Unë do t'i thoja zoti Koreshi që në degën lushje përgjegjësi kryesor për të bërë një proces të rregull, të ndeshëm, të pa kontestushëm, është pikërisht zoti Koreshi që është kryetari i degës. Në fjerë është Agron Kaplanaj, edhe me radhë në gjitha degët ku janë kryetarët e degëve, apo edhe aty ku janë edhe personat e kontaktit të cilët do të monitorohen nga grupi punës i ngritur nga kryesia e Partisë Demokratike. Unë të paktën nuk mundet që të bjenë në nivellet për të prishur apo për të manipuluar çfarë do lloj procesi dhe këtë të paktën më njohin edhe demokratët dhe më njohin të gjithë, edhe zoti Koreshi po i njëjti person është dhe nuk mund bëhet asnjë pjesë e manipulimit apo i prishjes një procesi dhe unë besoj se gjithë ne jemi të paktën të interesuar dhe të përgjegjshëm të prodhojmë një proces të ndershëm, një proces të pa kontestushëm, një proces që t'i shërbej forcimit të Partisë Demokratike dhe nuk mbaron deri tek zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike. Pasi procesit që do vinë pas zgjedhjes kryetarit të Partisë Demokratike do jenë edhe më të rëndësishme sepse do jenë ata persona, kryetar seksionet, kryetar grupë seksionet, kryesia e degëve, deri tek kryesia e Partisë Demokratike në qendër, Këshilli Kombëtar dhe Kuvendi, të cilët do të jenë vërtet do të jenë bërthama e Partisë Demokratike dhe aty duhen njerëz me integritet, duhen njerëz me një frymë të re, duhen njerëz të një niveli të mirë, duhen njerëz që të sjellin diçka ndryshe, të kenë një qasje tjetër me qytetarët në tërësi. Prandaj është shumë i rëndësishëm procesi, certifikimi i antarësisë dhe deri tek zgjedhja e antarit edhe e kryetarit të seksionit të fundit aty ku do qoftë në atë fshatin e largët. Pra këto janë ato që ne duhet të marrim përgjegjësit si kryetar degësh, si antar kryesie, si antar të partisë, si simpatizant, si dashamirës të Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike është vërtet një forcë politike që përbëhet nga antarët e Partisë Demokratike dhe nga simpatizantë. Po mos harrojmë që është alternativa që do të qeverisë nesër për të gjithë qytetarët shqiptar. Pra është një aset kombëtar dhe është në interes jo vetëm të antarëve të Partisë Demokratike, po është në interes të qytetarëve shqiptar që ne të kemi një Parti Demokratike konkurruese, një Parti Demokratike që të jetë alternativë për qeverisjen e shqiptarëve dhe një Parti Demokratike ku të ketë njerëz me vlera brenda saj, njerëz të cilët ta duan jo vetëm Partinë Demokratike, jo partinë, të duan vendin, të duan Shqipërinë. Pra kjo është ajo çfarë ne duhet të prodhojmë dhe duhet nxjerrim nga këto zgjedhje. Mirë, në fund të kësaj interviste, ju falenderoj të dyve që ishit pjesë e Studio Live. Besoj që do kemi mundësi ta diskutojmë prapë pasi do kemi javë të nxehta, me sa duket, në Partinë Demokratike. Falenderoj të dyve.